kanë aq aromë të mirë dhe janë aq të freskët. Unë jam kjo që jam. Sa të kërkojnë. Pra, si unë, si ti, kushdo, e mirë është ne mos u vendosin filtra kur jemi vetëm. Po, shumë mirë. Aroma një, ngjyra e kuqe, e flakët, e ndezur, këto të zgjidhin e ndritshme. Për t'i përzirë dhe mos i zitni shumë të mdhaja, mjafton t'jen të vogla dhe letë kujdesemi pastaj për t'i mirë mbajtur një mënyrë që nëse nuk e konsumojmë të gjithë vasketën brënda ditës, kemi mundësi që të konsumojmë dhe të nesme dhe të pasnesme dhe të mos i hedhim gjysma, sepse ato realisht nëse i la dhe i lë aty, realisht zbuten dhe më shumë hedhim se sa hamë. Mos i një kavanos, sepse në momentin që ne i kemi bler në trek, pa tjetër që larja e tyre duhet të bëhet para se të konsumohen. Pra, jo t'i lajmë dhe më pas t'i lëmë t'i konsumojmë nesër e për në vijim. Jo, doja me kapak. Një kavanos, nëse kishim një kavanos këtu, me ndovë se kemi. Një kavanos hermetik, duke patur parasysh të gjitha vlerat ushqimore që marim prej lulleshtrirëve, unë di për shumë që janë shumë antioksiduese dhe sa më te për njyrë të kenë, aq më antioksiduese janë për të reduktuar radikalet bravo, radikalet e lira. Flavonoide, vitamin C, e njësër nutrientës cilët ne na bëjnë shumë mirë, po mbi të gjitha na zbardhin dhëmbët atë bëna. E da ato që i kanë të vënë mund të zbardhen, në? Nuk e di plasë për këto që i kanë naturale. Gjithë e cili për halët e vetë a shkom. Pra, pas e kemi bler, nëse duam të i lëmë në frigorifer, në kavanozin hermetik, të lartë, të pastruar, të disinfektuar, i vendosim të gjitha luleshtrydhet brënda kavanozit tonë. Dhe këtë kavanoz të mbyllur, që elqi si gjithmonë, do të vendosim në frigorifer. Po në kavanoz, ama. E zëmë se kemi marrë kaqë, do të mbyllim kavanozin. Dhe kështu si që kemi, e vendosim në frigorifer. Deri në një javë, a do dy javë, po s'besoj se i reziston do dy javë. I lë dhe qëndrojmë, si ditën e parë që i kemi blerë. Kjo është një trukë.